Surja e Nahal, Mekase, 128 vargje Në të vërtet, Allahu urdhëron drejtësin, mirësin dhe ndihmën për të afërmit Si dhe ndalon i moralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën Aji ju këshilon në mënyrë që ju tja vini veshin Zbatoni besë e Allahut, kur ta merë një mbi vete dhe mos e thyë betimin pasi ta keni bërë atë, sepse Allahun e keni bërë dorë zënë si në tuaj. Vërtet, Allahu e di se shfar bën ju. Mos u bëni si ajo grua që e shprish dhe e bën fije fije atë që e ka tjerë fort, duke i përdorur betime tuaja si mjetë mashtrimit të njeri tjetrit, Nga frika se mos një grup të jetë mëj madhë se tjetëri Allahu, ne këtë, vetëm sa u vë në provë E me siguri, a i do t'ju atregoj në ditën e kiametit Qeshtjet për të cilat ju nuk pajtoheshit Si kur të kishte dashur Allahu, do t'ju kishte bërë një popull të vetëm Por a i, shpije në humbje këtë doj Dhe u dhezon në rrug të drejtë, këtë doj e ju gjithsesi se të të përgjigjeni për atë që keni bërë. Mos i përdorni betime tuaja për të mashtruar njeri tjetrin, që të mos rëshqisni jashtë rrugës drejt, pasi qëtë mirë orientuar në të, që e keqja të mos ju prek me që penguat nga rruga e Allahut dhe që të mos jetë fati juaj një ndëshkim i malë. Mos e këmbeni beslidhjen e Allahut me ndonjë vlerë të paktë Ajo që është tek Allahu është më e mirë për ju, nëse e dini. Gjithçka që keni ju është kalimtare, ndërsa ajo që ndodhet tek Allahu është e përhershme. Vërtet, ne do t'i shpërblejmë ata që kanë duruar sipas veprave më të mira që kanë bërë. Cili ndo mashkull apo femër që kryen vepra të mira, duke qenë besimtar, ne do të bëjmë që të kaloj jetë të bukur dhe do të shpërblem si pas veprave më të mira që ka bërë. Kur dëshiron të ledzosh kuranin, kërkom brojtjen e Allahut kundër djallit të malkuar, sepse në të vërtet djali nuk ka kurfar farë pushtetin bja ta që besojnë dhe mbështeten të këzoti i tyre, pushteti i djallit është vetëm bi ata që i binden ati dhe adhurojnë zotat të tjerë veç Allahut. Kur ne zëvendësojmë një vargë me një vargë tjetër, e Allahu di më së miri se qfar shpal, ata thonë, ti e vetëm të rilues. Nuk është ashtu, por shumica e tyre nuk dinë. Thuaj, atë kuranin, E ka zbritur shpirti i shenjtëris nga Zoti i yt me të vërtetën, për të forcuar ata që besojnë dhe për të qenë udhërrëfyes dhe lajm i mirë për ata që i dorëzohen Allahut. Ne e di mirë që ata thonë, atë e mëson një njeri, por a i për të cilin flasin, flet në gjuhën e të huajve, kurse ky, kurani, është në gjuhën e qartë Arabe. Pa dyshim, ata që nuk u besojnë shpaljeve të Allahut, Allahu nuk i u dhezonë dhe për ata ka dënim të dhemshëm. Vërtet, gënjeshtrat rilojnë vetëm ata që nuk u besojnë shpaljeve të Allahut, pikërisht ata janë gënjeshtarët e vërtet. Kusht që mohon Allahun, pas pranimit të besimit, do të dënohet ashpër, përveç ati që është i detyruar me forcë, ndërko që zemra e ti është plot besim, ndërsa ata që ja hapin zemrën mos besimit. Do të kenë mbi vete zemërimin e Allahut dhe një dënim të madhë. Kjo, sepse ata e duan më shumë jetën e kësaj bote, se sa jetën e botës tjetër. Allahu nuk i udhëzon në rrug të drejtë mohuesit. Këta janë ata të cilve Allahu u a ka vullosur zemrat të dëgjuarit dhe të parët. Pikërisht, këta janë të shkujdesurit. Ska dyshim se në botën tjetër, ata do të jenë nga të humburit. Sigurisht, Zoti ytë është falës dhe më shirë plot nda jatyre që mërguan, pasi i kishin përndjekur e mandej luftuan dhe duruan në rrugën e Allahut. Ditën kur qdo njeri do të vi duke mbrojtur veten Dhe kur qdo shpirt do të shpërblehet plotësisht për atë që ka bër Atyre nuk do të bëhet pa drejtësi Allahu e ka bër shembul qytetin e mekës I cili ishte i sigurt dhe i qetë. A ti i arrinin ushimet të bolshme nga të gjitha anët Por pastaj banorët e ti i mohuan dhuntit e Allahut dhe aji i bëri të shiojnë urin dhe frikën, si ndëshkim për atës që bën. Vërtet, atyre u erdi një i dërguar nga radhët e tyre, por ata e quetën për gënjështar dhe i goditi dënimi nga që ishin të padrejt. U shqehu me gjërat e lejuara dhe të mira, që ju a ka dhenë Allahu dhe falenderoni për mirësit e Allahut nëse vërtet e adhuroni atë. A ju ka ndaluar vetëm të ngordhurën, gjakun, mishin e derrit dhe atë që është therur në emër tjetër e jo në emër të Allahut. Por ata që shtrëngohen nga uria e madhe, mund t'i hanë ato sa ta shuaj në urim, e jo të kalojnë kufirin në të vërtetë. Allahu është falës dhe më shirë plot Prandaj, mos thoni me gjuhë tua të reme Kjo është e lejueshme e kjo e ndaluar Që kështu të triloni gënjeshtra për Allahun Me siguri, ata që trilojnë gënjeshtra ndaj Allahut Nuk do të shpëtojnë Ata do të kenë kënaqësi të shkurtër në këtë jetë, por i pret një dënimi i dhëmshëm në jetën tjetër. Ne, undaluam hebrejnjive, atë që të treguam ty më parë. Ne asë njëherë nuk u bëm atyre pa drejtësi, por ata i bënin vetë vetës pa drejtësi. Pa dyshim, Zoti ytë është falës dhe më shirë plotë ndaj atyre që kanë bërë keqë nga pa dituria, por që pastaj janë penduar dhe përmirësuar Në të vërtet, Ibrahimi ka qenë prijës shëmbullor me të gjitha virtytet e mira i përullur para Allahut me besim monoteist dhe nuk ka qenë nga idhujtarët, por ka qenë mirë njohës ndaj dhuntive të ti. A je zgjodhja të dhe e u dhëzoj në rrug të drejt. Ne! I kemi dhe në ti të mira në këtë botë, Ndërsa në botën tjetër Sigurisht që ai do të jet nga të mirët Pastaj, ty të shpalëm Paso, me sinceritet, fen e Ibrahimit Që nuk ka qenë prej i dhujtarve Në të vërtet, e shtuna u caktua për ata që patën kundërshti në lidhje me të Sigurisht që zoti ytë do t'i gjykoj ata në ditën e kiametit për qështjet që ata nuk pajtoheshin. Thirë në rrugën e Zotit tëndë, me menquri dhe këshil të bukur, dhe diskuto me ata në mënyrën më të mirë, me të vërtet Zoti ytë, i di më së miri ata që janë shmangur nga rruga e ti, e di më së miri ata që janë në rrugë të drejtë. Nëse ndëshkoni, ndëshkoni aqë sa jeni ndëshkuar Por, nëse duroni, kjo është maj mira rrugë për të duru e shmit. Prandaj, duro. Durimi ytë është vetë të mendihmen e Allahut dhe mosu u piklo për ta e mosu ngushto për shkak të drevive të tyre. Vërtet, Allahu është me ata që e kanë frikë dhe që janë punë mirë.